zgjidhe. Në zbatim të planit masave të ardhur nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, në rastin e fundit të vitit, që kërkon dhe rritjen e prezencës së uniformës policore në rrugë, nga sektori policisë rrugore e Fier janë marrë gjitha masat dhe të gjithë efektivi në rastin e festave të fundit vitit, ku pritet një fluks i shtuar i mjeteve, do të jetë prezent në gjitha akset kryesore të qarkut dhe kryesisht edhe në qendrat urbane, siç është bashkia Fier, Lushje, Divjak, Mallakastër. Ju bëj fjalë të gjithë drejtuesve të mjeteve dhe përdoruesve të rrugës të jenë të kujdesshëm me zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Të eliminohen pijet alkolike, sepse policia rrugore do të bëjë kontrole me përzgjedhje edhe gjatë festave. Dhe masat nuk do jenë të ashpra, nuk do ketë tolerime për këtë lloj kategorie. Gjatë drejtimit të mjetit nuk duhet të përdoret telefoni celular ose shkelje të tjera që janë burim aksidenti i shtuar. Për këtë të gjithë shërbimet do jenë prezent gjatë gjithë festave të fundvitit dhe natën e ndryrimit të viteve. Ndërkohë zoti Dervishi, në kuadër të këtyre masave, a do të ketë kontrollet e shtuara për sa i përket kapjes personave me precedent penal për të parandaluar dhe ndonjë ngjarje të mundshme kriminale? Po patjetër do jenë fokusin e kontrolleve të vazhdueshme që do bëjë policia rrugore dhe gjithë shërbimet tjera do jenë të angazhuara në gjatë festave. Ndërkohë ky vit ka pasur një numër të madh, lart aksidentesh, të cilat kanë qenë akset më problematike dhe krahasuar me vitin e kaluar numri aksidenteve që kanë përfunduar në fatalitete. Në çfarë raporti është? Akset më problematike është aksi kryesor nga Çerma deri në kufi me kufirin ndarës me qarkun Vlorë, ku probleme më shqetësuese kemi pasur këmbësorët, të cilët edhe duke pasur mbikalimin në afërsi ku ka ndodhur këtë ngjarje, faktikisht kanë kaluar mes autostradës. Dhe në këtë rast kemi pasur fatalitete në shëndet në jetën e njerëzve. Po ta marrim si statistikë krahasuar me vitin 2022, për nga numri i fataliteteve dhe i të dëmtuarve në persona jemi 25% reduktuar si aksidente krahasuar me vitin 2022. Do të thonë jemi 25% më pak aksidente me fatalitete dhe plagosje të rënda ose të lehta të shtetasëve më pak se sa viti 2022. Cilat kanë qenë shkaqet kryesore të aksidenteve? Ndërprerja e mirëhershme e këmbësorit në rrugë interurbane kryesore, kur kjo rrugë nuk është për përdorimin e këmbësorit. Ju faleminderit.